إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala falenderojmë dhe vetëm për e ti falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Salavatet, selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi vullin e pejgamberisë, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në atë ditë ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Atë ditë nuk të bën dobi asgjë nga kjo botë vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Të nderuar vëllezër dhe motra, vazhdo me ligjëratën e radhës nga seria ligjëratave e veprat e zemrës. Jemi te vepra e dytë, pra sinqeriteti. Ligjëratën e kaluar dhe para kësaj kemi folur për rruga për tek arritja e sinqeritetit dhe zbrasja e syfaqësisë. Pra, dy ligjëratat e fundit kemi folur për këtë. Dhe kemi tregu dhe kemi përmend 9 rrugë apo mënyra, metoda që i ndihmojnë njeriu që gjatë udhëtimit të tij tek Allahu subhanahu wa ta'ala që të arrijë tek sinqeriteti dhe të mbrohet nga syfaqësia. Dhe sonte me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala do të flasim për disa shenja që tregojnë se sa besimtari është i sinqert. Pra, kemi përmend metodat dhe sonte me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala do të flasim se sa këto rrugë kanë sjell rezultat. Pra, nëse i përdorim këto 9 metoda dhe rrugë, këto na bëjnë të sinqert. Pastaj, nëse ne jemi të sinqert, patjetër që të jemi të sinqert, pra ky sinqeritet i ka edhe shenjat treguese se a është njeriu apo besimtari i sinqert. Pasi e kemi bërë tradit dhe zakon që t'i përmendim ligjëratën e kaluar, pra ta bëjmë një rezume dhe se ligjërata e kaluar ka lidhshmëri me ligjëratën e ardhshme, pra ligjërata e kaluar ka lidhshmëri me ligjëratën e sotme, ne me lejen e Allahut subhanahu wa taala në mënyrë të shkurtë dhe që t'i kujtojmë, pra sepse dia është me përsëritje, dietarët thonë, do t'i përmendi 9 metodat apo rrugë si i kemi përmendur ligjëratën e fundit, pastaj të vazhdojmë me ligjëratën e sotme. Nëse ju kujtohet, rruga e parë që i ndihmon njeriu të arrijë tek sinqeriteti është të kërkojë ndihmën e Allahut për realizimin e tij. Pra të kërkojë mbrojtjen e Allahut nga syfaqësia dhe kemi tregu, pra unë do t'i përmendi vetë si pika, përndryshe kush don më në mënyrë të detajzuar, le t'i kthehet ligjëratave ku flasin për rruga për të arritur tek sinqeriteti. Dhe kemi përmend, e para është të kërkojë ndihmën e Allahut për realizimin e sinqeritetit dhe mbrojtjen nga syfaqësia, t'i nënshtroj pra me adhurim zemrën dhe gjymtyrët vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Dhe kemi thënë se zemra, të nderuar vëllezër dhe motra, patjetër duhet të pas një kahje. Pra zemra nuk mundet me ndej neutral. Ose duhet me ndjek epshet, ego dhe dëshirat, ose këtë zemër duhet me drejtu për tek Allahu subhanahu wa taala. Mu për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya muthabbital qulub", o forcues, edhe një hadith tjetër: "Ya muqallibal qulub", o rrotullues i zemrave, forcoje zemrën time në fen tënde. Pastaj pikë e tretë kemi thënë rrugë që të ndihmon të arrijë sinqeritetin është ta mësoj se çfarë bie ndesh me sinqeritetin nga sëmundjet e zemrës, si është vetëpëlqimi, syfaqësia, lavdidashja, në mënyrë që të ruhet prej tyre. Mënyra apo rruga e katërt për të arritur tek sinqeriteti është ta shuaj lakmin për krijesat dhe të mos kthej kokën prapa lavdrimeve të tyre. Dhe kemi thënë se kjo arrihet në 2 mënyra.
bindja e fortë në shpërblimin e Allahut dhe ta njohë dobësinë dhe paaftësinë e krijesave të cilat as vetes as të tjerëve nuk mund t'i bëjnë dëm as dobi. Rrugë tjetër për të arritur tek sinqeriteti është edhe fshehja e veprave, dhe këtu kemi folë në mënyrë të detajzuar dhe kemi përmend fjalën e Sufjan al-Thawrit ku thotë kullu ma dhahara min amalin la a'udduhu shay'a, çdo gjatë që pra çdo vepër e dukshme tek që mund të bëhet para njerëzve tek unë nuk ka shumë vlerë, sepse li anna al-qulub adhafu min an takuna mukhlisatan, sepse zemrat janë të brishta, të dobta, që të ruajnë sinqeritetin, wan nasu yanzurun, kur sytë e njerëzve janë të kthyer drejt teje. Dhe kemi folur ka raste përjashtuese kur njeriu kërkohet nga ai që të bëjnë vepra haptazi, që nëse këto vepra e stimulojnë dhe e motivojnë të tjerët në vepra të mira, mirë po në esencë e veprat, sidomos ato vullnetare dhe ato që nuk janë obligative, është e pëlqyer që të bëhen msheftas për arsye sepse ato janë më larg syve të njerëzve. Sa më larg syve të njerëzve, më afër sinqeriteti, sepse njeriu është i krijuar që don lavdatat. Dhe kështu me radhë, rruga e pestë ta marr veten në llogari për qëllime, dëshirat dhe mendimet e përfshira. Për atë thot Hasan el-Basriu, Allah më shiroft atë rob që ndalet që në filizat e synimit të veprës. Nëse është për Allahun vazhdon dhe e bën, e nëse jo përmbahet prej saj. Pra njeriu para se dhe me bëj një vepër duhet më nal. Këtë vepër a ka për Allahun? Nëse e ka për Allahun, vazhdon. Nëse nuk e ka për Allahun, duhet më nal, pra sepse me fjalë tjera mos t'i shkojnë e vepra kot. E shtata kemi përmend, robi në përpjekjet e tij duhet të qëndrojë larg vendeve që kërkojnë artificialitet, jo në tëshmëri dhe shtirje para krijesave. Pra, njeriu që të jetë i sinqert duhet të jetë vetja e vet. Pra nuk duhet mu shtir para njerëzve. Mu për këtë prej selefëve kanë thënë, unë ma shumë kam dëshirë mi taku shejtanin se sa filani. Pse? Sepse kur takoj filanin, dhe me thënë, bëhet që të shtirem ai që s'jam, për mu duk i mirë dhe kështu me radhë. Jo. Sinqeritet do të thotë që njeriu të jetë vetja vet. Ai që është dhe preokupim të jetë, dhe me thënë, ai që është para Allahut subhanahu wa taala dhe mos të jetë preokupimi i tij zbukurimi dhe shtirja para njerëzve që njerëzit të fitojnë një opinion të mirë e që në realitet ai nuk është. Wa ma ana min al-mutakallifin, si ka thënë Allahu për pejgamberin sa, dhe unë nuk jam ai që dhe me thonë që në realitet nuk jam. Pra, unë jam vetja ime, pra. Nuk mutakellef, nuk jap mundin që të ekspozohem dhe të bëhem ai që nuk jam. Dhe e teta, robi të qëndrojë larg shkaqeve që i sjellin famën sa të ketë mundësi. Sepse të nderuar vëllezër dhe motra, siç kemi thënë, fama, dëshira për famë, dëshira për lëvdata dhe kështu me radhë, janë të kundërtën e sinqeritetit. Kjo nuk do me thënë se njeriu duhet me nej, pra kjo nuk është thirrje për izolim, as për vetmi, ashtu që të thotë dikush unë nuk shfaqem sepse dua ta ruaj sinqeritetin se kam frikë nga fama, jo, përkundërzi, të parë tanë edhe kanë thirrë në këtë rrugë, kanë urdhëruar në të mirë, kanë dalur nga keqja, kanë marrë pjesë në luftë me pejgamberin dhe çdo gjë të shenjtë dhe të vlefshme e kanë vepruar. Mirë, po çështja është se këtu e ka për qëllim të nderuar vëllezër, jo me çdo kusht, pra njeriu duhet mi ndjek vendet dhe pozitat që i shkaktojnë famë. Momentin që një njeri në atë mes, pra nuk ka njerëz që kanë vlerë, kanë peshë dhe kështu me radhë, ai lën vepra. Pra nëse ka raste, nëse para kamerës dhe njerëz e shohin, ai bën vepra të mira. Nëse nuk ka kamera, po kështu me radhë, pra nuk bën vepra. Pra me çdo kusht, pra dëshiron që të arrijë një lloj fame, një lloj populariteti dhe kështu me radhë. Dhe kjo është të nderuar vëllezër në kundërshtim me sinqeritetin. Kjo ka lidhje me pikën që e përmend më para. Pra njeriu duhet mu mundu me qenë vetja vet në të gjitha, si më thënë, kohërat. Pra, para njerëzve, pra në vetmi, pra pse e çka tregon për një gjë të tillë të nderuar vëllezër që e bën njeriu të jetë në të gjitha kohërat, pra, dhe në të gjitha, si më thënë, shfaqjet dhe në të gjitha vendet dhe kështu me radhë në të gjitha pozitat, është sinqeriteti. Pse? Se njeriu e ka preokupim pra kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe do të vim pra sonte me lenin Allahut për shenja që tregojnë
apo treguesit që tregojnë se njeriu është i sinqert. Pra, kjo është ajo dhe pika e madhe që e kemi përmendur, pra këto ta bëj një 5 minuta që i përmenda janë 2 ligjëratat e kaluara. Të shikoj dobit apo përfundimet e sinqeritetit në dunja dhe ahiret dhe rrezikshmërinë e syfaqësisë në këtë botë dhe në ahiret. Pra këto janë i përmbledha ndoshta 5 minuta apo 10 minuta 2 ligjëratat e kaluara. Dhe kemi thënë njeriu e kemi përfunduar ligjëratën e kaluar nëse ju kujtohet me dobit e sinqeritetit dhe me rrezikshmërinë e syfaqësisë. Janë 2 hadithe që njeriu mendoj që vazhdimisht mi shoqëru me këto 2 hadithe janë të mjaftueshme për me met njeriu në rrugë të drejtë gjatë udhëtimit të tij për tek Allahu subhanahu wa taala. Kemi përmend hadithin e atyre 3 njerëzve në shpellë, kur domethënë i nxu shiu dhe u futën në shpellë, pastaj i nxu guri dhe nuk patën mundësi për me dalë. Dhe kjo të nderuar vëllezër, kjo mundet mi ndodh çdo kujt prej nesh. Pra, mu blloku me një vend dhe mos me pas rrugdalje. Dhe vetmja rrugdalje që i ndihmoi këta të dalin ishte sinqeriteti. Pra, ishte një lloj, si më thënë, bllokimi total i tyre dhe nuk patën rrugdalje vetëm për mu afru tek Allahu subhanahu wa taala me vepra të cilët i kanë bërë vetëm për Allahun. Dhe të gjithë e dim hadithin dhe nuk do të dalemi duke, të më thënë, në mënyrë të detajzuar tek hadithi, mirë po çështja është se nuk i ndihmoi dhe nuk ishte shkak që të lëviz ky gur as fuqia atyre fizike, as lidhjet e tyre, as kështu me radhë. Pra, e vetmja gjë që i shpëtoi ata në këtë dunja ishte sinqeriteti dhe çdo kush u afru tek Allahu subhanahu wa taala me atë vepër e cila ishte e sinqert 100% vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Pra këtë gjë të nderuar vëllezër dhe motra çdo herë duhet mi shoqëru duhet mi shoqëru besimtarin në këtë jetë. Do të thonë sinqeriteti e shpëton njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra vijnë disa momente, disa raste, disa gjëra që nuk ka mundësi njeriu të shpëtojë në këtë botë vetëm me sinqeritet. Siç është rasti i banorëve të shpellës. Dhe kemi rastin e rrezikshmërisë të mos sinqeritetit apo të rrezikshmëria e syfaqësisë, e kemi përmend hadithin e atyre 3 që e transmeton Ebu Hurajra, që disa herë para se transmeton të këtë hadith i binte të fikt, me 3 vetë që do të ndizet zjarmi i xhehenemit. Pra, veç këto 2 hadithe të nderuar vëllezër, mi shoqëru njeriu e shef e vlerën e sinqeritetit dhe rrezikshmërinë e syfaqësisë. Pra, i përmenda këto në mënyrë të shkurtë që të lidhemi me ligjëratën e sotme. Ndoshta me lejen e Allahut subhanahu wa taala, sonte do të flasim për shenja treguese për sinqeritetin e besimtarit. Pra, i kemi përdor metoda që njeriu duhet me ndjek për me arrit tek një pikë, e është sinqeriteti. Tash, nëse i kemi përdor në mënyrë të duhur, kemi arrit tek kjo pikë. Tash, nëse jemi në këtë pikë, ne duhet të kemi disa shenja që tregojnë se ne jemi të sinqert. Pra, i kemi arrit deri këtu, tash të shohim vërtet tek ne a gjenden këto shenja që të shohim se sa jemi të sinqert apo jo. Pika e parë apo shenja e parë të nderuar vëllezër dhe motra që tregon se a jemi të sinqert është të jetë brenga e tij për hapja e mirësisë dhe dalja e së vërtetës në shesh, pavarësisht se a ka arritur kjo e vërtet tek ai përmes tij apo ndokujt tjetër. Pra qëllimi është të ndihmohet e vërteta. Të ndihmohet Islami qoftë edhe jo përmes teje, kushdo qoftë ai, por ty të gëzon kjo gjë dhe pse ti nuk je ai që e mban për shembull flamurin e kësaj kauze, kjo është shenjë e sinqeritetit. Për këtë thot Imam Shafiu, me askënd thot s'kam debatuar duke pasur për qëllim ta mposht. Do të doja, pra kjo tregon sinqeritetin e Imam Shafiut. Thot do të doja që mbar njerëzimi ta mësojnë këtë libër, pra librin e vet Risale, ka qenë prej librave të para që ka shkru, dhe prej asaj libër kanë buru shkenca tjera, shkencat e usulit dhe kështu me radhë, thot
ta mësojmë këtë librin e tij, duke mos mu atribuar mu asgjë prej tij. Pra këto fjalë ai thot ditën e han, ndërsa ndërroi jetë ditën e inte. Pra, dhe ashtu thot, s'kam debatuar me ndokënd veçse kam pasur për qëllim këshillimin e sinqert. Pra të nderuar vëllezër dhe motra, shenjë e parë e sinqeritetit është se të ndihmohet e vërteta. Pa marrë parasysh a je ti i pari që e mban flamurin e kësaj të vërtete, a je në mes, a je anash, apo nuk je fare pjesë e asaj të vërtete, thjesht nëse ndëgjon se një e vërtet, pra është duke valvu flamurit e vërtetës dhe kështu me radhë, ti duhesh mu gëzu. Momentin që ti gëzohesh me triumfin të vërtetës, kjo tregon të nderuar vëllezër se ti je i sinqert. Pra, nuk ka si thosh Imam Shafiu, nuk ka për qëllim që mu atribohet se unë e kam mësu njerëzimit pra disa rregulla të fesë. Nuk ka kjo preokupimi jem. Preokupimi jem është që të mësohet e vërteta. Mu për këtë ka thënë, s'kam debatuar me ndokënd veçse kam pasur për qëllim këshillimin e sinqert. Pra debati, polemikat në aspektin shkencor dhe kështu me radhë, sipas Imam Shafiut, nuk ishte për qëllim që ai të dalë fitues, por të bëhet e qartë e vërteta. Thojnë dietarët, dhe kjo është më shumë për ligjëruesit, hoxhallarët dhe kështu me radhë, mirë po, do të flasim se edhe në këtë i përfshihen edhe tjerë, thojnë kështu. Ligjëruesi apo thirrsi për tek Allahu nëse në vendin e tij ka hasur ndonjë tjetër, ose ka ardhur dikush tjetër më i dijshëm e më i Zotit se ai. E në atë rast u ka përfituar zemrat njerëzve dhe i binden atij, thot, kësodore që për shkak të tij janë penduar një numër i madh njerëzi se sa përmes të parit atëherë. Nëse thot ka qenë ky i sinqert, ai nuk bezdiset, përkundrazi i gëzohet kësaj arritje. Pra, e rëndësishme të nderuar vëllezër dhe motra është siç thash, mirësia është arritja e mirësisë dhe të përhapet e vërteta. Dhe njerëzit të përfitojnë nga ky dhe të udhëzohen. Mirë po thot, nëse sinqeriteti i tij ka lënë për të dëshiruar, atëherë ai brengoset, e shqetësohet, zemërohet dhe kështu me radhë dhe mundohet thot që t'ia ul vlerat atij person. Dhe thot ky person pra thot sinqeriteti i tij lën për të dëshiruar dhe mundohet bile edhe ta nënçmoj. Pra nëse në një vend ka ardhur thonë dietarët një thirrës, një hoxh apo një dietar, dhe në atë mes ka pas hoxhallar dhe thirrsa. Mirë po, ky person ka gjetë një lloj pranie ma shumë se sa ato që ishin para tij. Nëse ato që ishin para tij e mirëpresin dhe gëzohen me se ky person është duke kontribu dhe fjalët e tij janë duke gjetë vend tek ai mes, thot ky person të nderuar vëllezër, kjo tregon në sinqeritetin e atyre thirrsave. Mirë po, nëse thot ka ardhur një dietar, një hoxh, një thirrs dhe kështu me radhë. Mirë po, vend që ta përkrahin, ta ndihmojnë dhe kështu me radhë, mundohen ta pengojnë, mundohen bile dhe ta nënçmojnë, mundohen ta thrasin edhe me emra që nuk i takon, apo me emra që siç ndëgjom, ai nuk erdh me diçka të re, ato gjana i kena ditë dhe kështu me radhë, pra nuk ja dhe kështu me radhë, këto thojnë dietarët, ky kategoria e dytë, sinqeriteti i tyre lën për të dëshiruar. Pra të nderuar vëllezër, siç thash, shenjë e parë e sinqeritetit është që kur e shef se ndihmohet Islami, duhet mu gëzu. Pa marrë parasysh a jeti pjesë e atij ndihmimi, a atij projekti, e asaj kauze apo jo. Momentin që ti me do e mos don që të jesh ti pjesë e saj, me do e mos don që ti ta mbash flamurin, me do e mos don që ti të përmendesh, me do e mos kështu me radhë, kjo të nderuar vëllezër thojnë dietarët, el amel tahawwal ila hadh nafsi wa hadha min adawat tahqiq adh-dhat. Kjo nuk ka të bëjë thot vepra, adhurimi thot është kthyer në një mjet për kënaqjen e vetes,
pra një formë e fshehtë e vetlavdërimit. Pra nuk ka me të çështja ndihmimi i Islamit, por këto është çështja pra kënaqësia vetes, përmendja e njerëzve, pra përmendja e njerëzve, pra dhe të përmendesh në mesin e njerëzve, a ke pa çfarë ka bë filani dhe kështu me radhë. Pra, momentin që ti me çdo kusht don që ti të jesh nismetar, nëse ti nuk je nismetar i asaj vepre, nuk të kënaq, nëse ti thjesht don me çdo kusht të dukesh dhe kështu me radhë, dhe tek ti nuk është njëjtë, a je i pari, a je i mesmi, a je i fundit, të nderuar vëllezër, kjo tregon se këtu është sinqeriteti është në problem. Sepse në një farë mënyre, momentin që don ti me qenë i pari, kjo është pra naumin anwa thonë dietar tahqiq dhat, një mënyrë për ta ushqyer egon me lavdi. Thonë në dukje është adhurim, a ke pa që jam të i ba une, mirë po në thelb është kënaqësi e vetes, jo kënaqësi e Zotit, pa marrë parasysh thonë pozitën që e ka. Dhe mendoj nga, dhe po a tha me plot përgjegjësi, nga një përvojë shumë modeste, them se sot për fat të keq jemi sprovuar në fushat e thirrjes islame, qoftë në nivel rajonal apo global, me përplasje të fshehta e të hapura, jo për ngritjen e fesë, por kush të jetë në krye, kush të përmendet në emër e kush të mbaj flamure. Pra, unë di më shumë se filani, unë e meritoj më shumë, unë jam më i mirë, unë kam shkollë më shumë dhe kështu me radhë. Pra, këtu të nderuar vëllezër, sot për fat keq dhe gjatë studimeve, kjo nuk kufizohet veç me vendet tona dhe kështu me radhë, mirë po sot umeti musliman është i përçar dhe një prej arsyeve kryesore është se nuk është tek disa, vetëm atë që ja kam shiru Allahu subhanahu wa taala, mirë po më rëndësi është që ai ta mbajnë flamurin sepse të mbahet flamuri. Ndërsa Islami i sinqerti, pra sinqeriteti dhe kështu me radhë të nderuar vëllezër, është që të mbahet me të drejtë dhe të ecë kauza përpara, nuk ka lidhje se kush e mban këtë flamur. Dhe në rastet të caktuara, edhe pse nëse je më meritor, edhe pse nëse je më i dijshëm dhe kështu me radhë, për disa objektiva më të mëdha, kërkohet që të lëshosh shpejt shkak që mos të harxhohet energjia në gjëra, pra në gjëra të padobishme, kush pra dhe të përçahen muslimanët dhe të shpërndahet pra fuqia. Vend se të mbledhet fuqia në një vend dhe gjithë kjo energji dhe gjithë kjo fuqi të shfrytëzohet në dobi të Islamit dhe të ecë kauza e Islamit përpara, kjo fuqi dhe kjo energji të nderuar vëllezër shpërndahet tek shumë njerëz që pastaj çdo kush pra mundohet që ta mbaj flamurin. Mu për këtë Abdullah ibn Abbasi të nderuar vëllezër thot atë të cilën thot alladhina thot atë të cilën e doni thot në kolektiv, atë të cilën e urreni në kolektiv është më e mirë se sa atë që e doni në mënyrë vetajake. Çfarë do të thonë? Ka mundësi të nderuar vëllezër se diçka në mënyrë kolektive ka mundësi diçka njeriu nuk i pëlqen. Dhe po të kishte qenë vetë, nuk e kishte vepruar atë gjë. Mirë po, shkak i unitetit, shkak i pasojeve që ka përçarja dhe kështu me radhë, thot duhet njeriu me bë sabër dhe me bë durim në disa gjëra që i urreni në kolektiv, pra edhe pse ndoshta të kishit qenë vetë, nuk i kishit vepruar. Sepse përçarja të nderuar vëllezër është shumë më e dëmshme se sa pra mi bën njeriu mi realizu ato teka dhe ata dëshira që i kishte realizu, i kishte qenë në mënyrë vetajake. Që do të thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të nderuar vëllezër, nëse shohim gjatë historisë të tij 23 vjeçare, shumë gjëra i ka lënë shkak që mos ndodh përçarja. Siç e dim, munafiqët, Allahu subhanahu wa taala ka thënë innal munafiqina fi ad-dark al-asfali min an-nar. Me të vërtetë, munafiqët janë ato në shkallën më të ulët të xhenemit. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pse
kish mundësi pas kur u bë fuqi, kish mundësi të hakmerret, kish mundësi të mbyt dhe kështu me radhë, mirë po çka tha? En la yaqulu ashab, që mos të thojnë shokët e pejgamberit anna Muhammed, en la yaqulu anna Muhammed yaqtul ashabehu, mos të thojnë që Muhamedi i mbyt shokët e vet. Pra, mbytja e munafikëve në kohë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte shkaktuar përçarje se njerëz nuk e din, sepse munafiki apo hipokriti shfaqen dhe në formën e jashtme ai shfaqen besimin. Dhe njeriu nuk e din brendësinë e tij. Momentin që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte mbyt hipokrit, kjo kishte shkaktuar trazira dhe përçarje në mesin e sahabëve. Mu për këtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i la dhe nuk i mbyti. Dhe gjatë historisë kemi shumë raste, qoftë nga pejgamberi, nga sahabët dhe dietarët, që ka mundësi ndoshta kishte qenë ai në atë pozitë, kishte vepruar ndryshe. Mirë po, masi nuk ka qenë në atë pozitë, të nderuar vëllezër, shkak i unitetit, shkak që fuqia dhe energjia mos të shpërndahet në mënyrë individuale, por të met e gjithë fuqia dhe gjithë energjia që në dobi dhe në kaos të islamit, shumë prej gjërave i kanë lanë pa i vepru. Dhe kjo tregon, të nderuar vëllezër, tregon shenjë të sinqeritetit. Si thash, shenja e parë e sinqeritetit, të nderuar vëllezër dhe motra, është se pa marrë parasysh a jeti pjesë e një projekti, apo nuk je. Thjesht a pytesh ti apo nuk pytesh. Thjesht a jeti më meritor apo nuk je. Momentin që triumfon e vërteta, momentin që valvon flamurit e vërtetës, momentin dhe kështu me radhë, pra ti gëzohesh dhe kontribon, dhe me thanë sa ke mundësi, kjo tregon për sinqeritetin tënd. Momentin që ti nuk gëzohesh kur triumfon e vërteta, apo me do mos ti donë që t'jesh pra ti prish ati karavanit të asaj kauze, ti ta mbash flamurin dhe kështu me radhë, dhe momentin që ti mendon se ti çdo herë je më meritori që në një pozitë të caktuar dhe kështu me radhë, kjo, të nderuar vëllezër dhe motra, sinqeriteti yt lën për të dëshiruar. Kjo është shenja e parë dhe besoj kam qenë i qartë. Shenjë e dytë, të nderuar vëllezër, që tregon pra se a jemi të sinqert apo jo, nuk i sinqerti thot nuk ja veshin lavdërimeve, komplimenteve të njerëzve ndaj tij as ngritjes së tij në qiell. Çfarë do të thotë kjo? Kjo nuk do me thënë se njeriu nuk ndikohet prej lavdërimeve apo prej qortimeve, se kjo është natyrshmëria e njeriut. Mirë po thojnë, nëse përgjatë bërjes së veprave, ti e bën një vepër për Allahun subhanahu wa ta'ala. Nëse gjatë bërjes së kësaj vepre, nuk të brengos se atë lavdruan apo të qortuan, atëherë ti je i sinqert me lejen e Allahut. Pra ti ke bën një vepër për Allahun subhanahu wa ta'ala. Normal, me pretekste të ndryshme do të gjesh që do të lavdrojnë dhe dikush ndoshta nuk do të lavdrojë, do të kritikojë, do të qortojë dhe kështu me radhë. Momentin që ti e ke bën një vepër, ti e pret shpërblimin tek Allahu subhanahu wa taala. Momentin që ti je i bindur në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala dhe e ke bërë për Allahun subhanahu wa taala, kjo gjatë të nderuar vëllezër, nëse pra je i sinqert, kjo nuk duhet ty me të brengos nuk duhet me të brengos fare lavdrimet, komplimentet, opinionet pozitive apo negative, karshi asaj vepre që e ke bërë për Allahun subhanahu wa taala. Po, nëse të këshillon dikush dhe ti ka mundësi, si thot Abdullah ibn Mesudi, kem muridin lil khajri lem yusibhu. Sa njerëz dëshirojnë me bë mirë, edhe nisen me bë mirë dhe mendojnë se kanë vepruar mirë, por nuk e kanë qëllu. Pra ka mundësi njëri bën mirë, thjesht mendon se çdo ke bën mirë, por në realitet ka gabu. Kjo nuk do me thënë se njeriu nuk duhet mi pranu këshillat dhe vërejtjet nëse janë me vend. Mirë po, këtu e kanë për qëllim të nderuar vëllezër dhe motra, nëse vepra është në rregull. Ke qenë i sinqert në atë vepër për Allahun subhanahu wa taala. Pasi e ke kry veprën, ndoshta i keni mu dikuj. Dikush nuk ta ka ditë. Ndoshta ta ka ditë atë moment, ta ka harru pastaj. Dhe kështu me radhë, kjo
asesi nuk duhet me qenë shkak që ti mu dëshpru apo kështu me radhë. Thjesht e ke ba një vepër për Allahun subhanahu wa taala dhe siç kemi thënë për njëtë të ndëror vëllezër, kjo është seri ligjëratave dhe lidhe njëra me tjetrën. Ne kur kemi folë për bindjen, jo rastisht kemi fillu me bindjen, sepse momentin që njeriu e mbjell thellë bindjen e mbjell thellë bindjen e Allahut subhanahu wa taala se Allahu shpërblen se kështu me radhë, thjesht fare ky person nuk brengoset dhe nuk pret shpërblim prej njerëzve. Ma uridu minkum jazaan wala shukura. Nuk du nga ju as shpërblim as falënderim. Pse? Sepse unë pres shpërblimin tek Allahu subhanahu wa taala. Pra, dhe që ta dim të afro me afër, thojnë dietarët, 3 gjëra janë nga veprat e të sinqertit. Tek ai është një lloj si e lavdëruan, si e qortuan njerëzit, nuk e vret mendjen për shikimin e njerëzve ndaj veprave të tij, dhe brenga ti është shpërblimi i veprave në ahiret përmes faljes së Allahut ndaj tij në dunja. Ndërkaq thot jo i sinqerti, çka thot? Ato fjalë të cilat e lavdërojnë dhe amadhrojnë, pra e kënaqin. Edhe në qoftë se janë të pavërteta, kurse fjalët të cilat e ulin ndoshta, e zemërojnë, edhe nëse janë të vërteta, pra ai thot i vjen keq. Pra, njeriu jo i sinqert të nderuar vëllezër, nëse një njeri e lavdron dhe i thot disa komplimente që në të vërtet nuk janë, nuk gjenden tek ai person, ky gëzohet me ta. Mirë po nëse një njeri e këshillon sinqerisht, ja tregon disa gjëra të gabuara dhe kështu me radhë, edhe pse ato gjëra gjenden tek ai, këtij person i vjen keq. Ndërsa Omeri radiallahu anhu çka thot? Rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi. Allahu e më shëroft atë që më bën dhurat të metat e mia. Pra, i sinqert të nderuar vëllezër dhe motra është ai person i cili nëse një njeri i devotshëm, një njeri i mirë dhe kështu me radhë, i tregon për gabimet e veta, ky person i pranon me zemërgjërsi, me gjoks të hapur. Ndërsa jo i sinqerti dhe ai i cili veprat i ban, pra për sy e faqësi, për famë dhe kështu me radhë, nëse dikush e këshillon, nuk e pranon këshillën. Nëse flet fjalë të mira, edhe pse për fat keq në realitet nuk gjenden ato fjalë te ky person, e gëzojnë. Një farë mënyre ky është duke u gëzu me gjëra iluzionare që në realitet nuk janë fare tek ai person. Dhe pika apo shenja e tretë të nderuar vëllezër dhe motra që tregon për sinqeritetin e besimtarit është kur ai i shfaqen 2 gjëra për të zgjedhur mes tyre, njëra që e kënaq Allahun dhe hidhron njerëzit, e tjetra që kënaq njerëzit dhe hidhron Allahun, ai jep përparësi kënaqësisë së Allahut kundrejt asaj të njerëzve, ndërkohë se vret mendjen që dëmton atë e çmund ta kaploj prej tyre kur kryen detyrimet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra, të nderuar vëllezër dhe motra, kjo është po ashtu mendoj pikë shumë e rëndësishme. Pra, që njeriu nuk duhet me pas preokupim dhe mos me qenë motiv shtytës opinionet e njerëzve dhe varësisht se çka thonë njerëzit ti me vepru. Pra, nëse do me vepru një vepër, të lavdrojnë njerëzit, ti vazhdon dhe vepron. Nëse njerëzit nuk të lavdrojnë, ti ndalesh. Mu për këtë Fudail ibn Iyad thot, të veprosh një vepër për njerëzit është shirk, ndërsa ta lësh një vepër për njerëzit është syefaqësi. Ndërsa sinqeriteti është të shpëtosh prej këtyre dy gjërave. As mos veprosh për njerëzit, as mos t'i lësh gjërat për njerëzit. Dhe tër brenga thot e tij të jetë përmirësimi i zemrës dhe veprave dhe përmirësimi i qëllimit dhe niyetit. Pra, siç thash të nderuar vëllezër, njeriu në këtë botë nuk ka dyshim se ndikohet prej rrethit. Dhe nëse bën disa vepra që në një rreth duket
i huaj ka mundësi ndalet dhe heziton me pa marrë parasysh edhe nëse është në të vërtet. Mirë po, të nderuar vëllezër, nëse ecim na me këtë praktik, atëherën edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte dash me fillu me thirrjen e tij, sepse edhe ai në fillimet e tij ishte i huaj. Pra, e pranoi Hatixha, pastaj Ebu Bekri, pastaj Aliu dhe kështu me radhë. Pra, një numër i vogël pastaj filloi edhe u zgjeru Islami. Pra, asesi nuk duhet që nëse një vepër që Allahu subhanahu wa taala kërkon nga ne, një vepër që Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur dhe kështu me radhë, nëse në një mes është tabu, është e re dhe kështu me radhë, asesi kjo gjë nuk duhet që njerëzit milan pra dhe me heq dorë nga ajo vepër. Normal, duhet përdoret urtësia, duhet përdoret hikmeti dhe kështu me radhë, mirë po asesi nuk duhet, pra sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar për se do të vijë një kohë, bada al-islam ghariba wa sayaudu ghariban kama bada. Islami ka filluar i huaj dhe do të vinë disa intervale kohore që edhe prap do të kthehet i huaj, ashtu siç ka filluar fatuba lil ghuraba. Atëherë përgëzim për të huajt. Kush janë këto të huaj të nderuar vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Të huaj janë ato të cilët në një mes, në një shoqëri e cila pra yuslihuna idha fasada an-nas, njerëzit janë prish, ato thot përmirësojnë. Dhe po ashtu të nderuar vëllezër, thot pra tjetër është dhe ndërkohë thot se vret mendjen që dëmton atë e çmund ta kaploj prej tyre kur e kryen detyrimin ndaj Allahut. Nëse ne kemi një obligim, pa marrë parasysh se ka mundësi ky obligim, gjatë kryerjes së këtij obligimi mundet njeriu të paguajë një fakturë të shtrenjtë, mundet të kushtojë dhe kështu me radhë. Do ta përfundoj me një fjalë të Ibn Taymiyes. Ibn Taymija të nderuar vëllezër, kur u burgos, shkoi përgjegjësi që burgosën dhe kështu me radhë që kërkoi një lloj, si më thënë, kompromisi me Ibn Taymijen që të lëshoj pen disa çështje kryesore dhe kështu me radhë. Siç din, Ibn Taymija është burgos 6 herë apo 7 herë dhe fundet herë ka vdekë në burg. Me rëndësi çka thot Ibn Taymija? Madha yaf'alu a'da'i bi. Pra të nderuar vëllezër, kur themi çka thot Ibn Taymija dhe dietarët kur flasin për sinqeritetin dhe kështu me radhë, për bindjen, për dashurinë dhe kështu me radhë, nuk është se këto janë nal, kanë qenë duke nejt dhe kanë dalë këto fjalë nga ato. Jo, këto fjalë të nderuar vëllezër kanë dalë nga ato, pasi ato i kanë përjetu këto pozita, sepse siç kemi thënë, sinqeriteti është menzile, është pozit, bindja është pozit dhe kështu me radhë. Pra njeriu kur i përjeton këto gjëra, pastaj edhe dalin fjalë që ndoshta në kuptimin e parë njeriu nuk mund t'i kuptojë. Thot Ibn Taymija, madha yaf'alu a'da'i bi, kur e kanë burgos, çfarë munden të bëjnë armiqt me mua. Thot, nëse më mbysin, shkoj shahid. Nëse më lajnë në burg, vetmohem dhe adhuroj Allahun subhanahu wa taala. Nëse më lëshojnë, kjo është një lloj turizmi për mua që thras njerëzit në rrugt të Allahut subhanahu wa taala. Inna jannata fi sadri, xheneti thot është në gjoksin tim. Pra, për ja thot, në dunja thot është një xhennet, thot Ibn Taymija. Kush nuk hyn në atë xhennet, nuk hyn në xhennetin e ahiretit, në atë aspektin se janë disa gjëra që prej në dunja Allahu subhanahu wa taala një farë mënyre njerëzit pra i ka bërë që ta përjetojnë. Për një atë kam thënë, ato të nderuar vëllezër kanë përjetuar disa gjëra që vërtet thash janë ndoshta të pa kuptimta për njerëz që janë larg realitetit se si kanë jetuar ata. Dhe thonë që law alima al-muluk wa abna al-muluk, nëse din mbretërit dhe fëmijët e mbretërve, ma nahnu fi, në çfarë lumturie dhe në çfarë kënaqësie thot jemi ne, la jaladuna bisuyuf, na kishin rreth thot me kamxhik të na marrin këtë lumturi. Pra, këto kanë qenë ato pozita të cilët të nderuar vëllezër dhe motra ato i kanë përjetu. Dhe gjithë këto përjetime të këtyre lumturive dhe kështu me radhë është si rezultat i bindjeve, sinqeritetit, dashurisë, frikës dhe kështu me radhë që do të vinë në ligjëratat e ardhshme.
Kjo është sa i përket shenjave treguese për sinqeritetin e besimtarit, ndërsa me lejen e Allahut subhanahu wa taala, në ligjëratën e radhës do të flasim për thamarat al-ikhlas, frytet, dobit e sinqeritetit që i jep sinqeriteti prej në këtë botë edhe në ahiret. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.